Amai Christine, amai Christine, ma kur paviem parštine. Amai Christine, amai Christine, ma kur paviem parštine. Edi se halom dante, halom telefonante. Pa mu nuk mu nërnante. Amu pasha zotin nuk jamu moj njejti. Drit, ti mu ke po drit. Shkom qore pa ta kujtu që jena ma të mirt. Edhe nëse merë mu vdekja pa aprit. A ishe kone lumëtur, a ishe mërzit. Amoj Kristine. Ma, kur po vjen për shtine. Amoj Kristine. Oh, for her, se pas e ore, pas e mërin për para meja. Po, bejzit, që shqillon bashkë kur duhet. A? Interesant. Ja, jena se si... Bashkë kur të mëvinë unë vje. Me shka erë tu. Jo, vetëm. Ty i bëjnë shështu të bo me dur. I shkon të orë, bjeqë. I shkon të orë, ti në thasham që ndiri në... Shka një për bejzit në orë. Kajtë e prit këtu. Kajtë e prit këtu. Jo, kërkan. Pse i erë dhe? A? Pse? Me ty. Po pse me mua ti zot më gjithë nuk jena? Po, jetë moj dishka më shreft për di unë. Po, është jeta jeme privatësi, për shta ja, quhet privatësi, ja. Ose janja. është për zina një jetë tonë dhe tinë tamën. Ka pas thon Aristoteli, thot, Konstantinus Mikros Maxus, thot, privatësia është e përbashkët me mosën. Oh. Po, privatësi të rënën këso, po në t'i di pun t'ua ku shëja t'i dërë ma mirë se i kiti. Edhe unë t'i di lukë në kryoshme. A, në Kristina. A? Kristina, po tha ma herë, Gjermonka. Ja, s'di s'pë një fshon, s'pë djash kërshon. A, po, një. Ize, ngëm. Në kotër e tri vetë kësh posa. Qërë, ta kam duqin e porëm. Po e di. Qe, Ize? Ja, kam shef me, po, Kristina. Ja, s'kine, boj, ngëm. Në kotër e tri vetë, po kësh posë vënesa, pak. Po, se po, turbulenca, kojca 200 evra, shka. Edhe kufira të u vënun, pak. A e ty dosh 200 evra? Po. Mos më përdrëll. Kapi. Po, pse unë po kam shef vish me, po, pak. Po, s'kine, boj, me, po. Ha? Merrisht. Edhe tak një prek. Ajo ti dosh. Një prek pak dorën tak. Kram një pak dorën. Po, më në qitë për plasë, të në asfalt. Ma në vishë po kam qitë. Mo se të kam kuj shqitë por. A mu jetu ma propunë në pëtë kanë zoj drejtë. Mo mu lëqitë me ty. Ajo ti dosh. A më mërë me që mërë. Do pa me të rëmë e 2 ka 200. Shpo dani. Merrisht të më madhon fjollin. Hypi taksi shkën shpi. Taksit? Po, ndash ngëm. I kam dos ta këta. Kristina në takorit. E di. Ta jopi në kërë qëfare dush me klim. Nëzatë vojë shkon shpi. Hec, unë të paguj, se dush moje. A, në rachun tonën e? Në rachun temin, veç hec. Që, hajt i zet. Hajt pro shimit të shpia. Hec edhe të kishor doja, thani. Akor, doja. Aha, doja i mala. Shimit të shpia, pro. Pu, të shpia, pu. Hajt i zet. Hajt, pro. Po thë për mu. Kristina, ne? Në pos dreqin e pos... A bim hajni, ta fruni zote me Gjermon. Amoj Kristine, ma. Kur po vjen për shtine. Amoj Kristine, ma. Kur po vjen për shtine. Ko shka u vënumare? Wie geht's dir? Ah, Irma? Ja, wie geht's dir? Alles gut? Ich packe sie,
Wie geht's dir? Alles gut? Ja? Ich hab doch gesagt, ich komme. Wepo, voilà. Endlich bin ich hier. Auf der Rote, sie konnte ein paar Klacken schon mit ein paar... Die Jungen an Mirke. Dirke, tun sie ein paar Chef an der Folge. Komm, da mal näher, da die... Prüß Mutti, was kann ich mal? Wie geht's dir? Alles gut? Gut, Kim. Ja, ich bin hier. Auch, alles super, eigentlich danke. Eigentlich das? Tschüss, Papa Karzen. Papa, aber man sieht das, dass sie... Nee. Hast du immer noch kein Deutsch gelernt? Das Germanisch befolgt. Guten Abend, meine Freunde. Wir singen nur horizontale, vertikale. Pier, das ist Kurs. Arbeiten in Zungen mit Singen, Freuden. Perfekt. Ich komme so. Oh, nicht, ich komme grün. Wie sprach er dann? A1? Was dann? Ein Kurs im Korn. Oh, nicht, ich komme grün. Wie sprach er dann? Das komme ich hin, noch. Ascolta! Sono vi gay? Ha! Pu! Ok. Vigietto! Io ma se... Ah? Ani! Fate! Se c'è che occhio riem, tacili! Amo! Amato stinchi pecto! Non sei per massa! Ha! Giro a voi! Questo è un auto? Po fordost! Ne pic giost, argione, hezvala! Aha, ich dachte, du kommst mit deinem BMW. Vum, vum! Ha? Du hast doch gesagt, du kommst mit deinem BMW. Ah, müsst ihr studieren da? BMW? Das ist also dein Auto? Oh, sie kommen an, ich putze mit Kalzone, ja, die... Oh, ne Frimna, ich stehe so sedent, ich denke so... An dem Kissen kommt BMW, ich sage, oh, ich mache den Piss, ich kurz mache ein Leben. An dem Behinna, ich tue dann nicht nur, du brauchst du ein Bahn. A Hitze? A Hüppum, hadi! Oh, nee. Hüpp! Nee. Ah? Hüpp mir ein Hüpp, Propol? Nee, echt nicht. Apo, da mich grotte, an die Hüppche! Hüpp, der ist gleich die ohne Poriklinie. Aber wo ist denn dein BMW? Du hast doch in Deutschland gesagt, wumm, wumm, BMW. Puh, voilà, bald mir, per den Azietz, ich schaue, ohne kommt BMW, ich hab Gas, oh. Aber ich komme aus, sag dich, ich habe mit Mastrum, ich auch zu, und so, mir wohl leid, hat. Oh, ich kann so in der Nasche Tort, mit so einem Abissubasch. Und dann schießt man, ich habe gesagt, ich habe jetzt ein Klitschen mit Monster Letra, dann nicht halt. Und dann, es geht gerade ein Spiel, ich habe gesagt. Das ist mehr wert. Ich habe gesagt, es ist mehr wert, weil Leute das ist ein Klitschen. Na, es geht gerade ein Klitschen. Ich habe eine Zeit, ich habe so in einer Familie, ich habe gesagt, wie so ein Letra, ich habe gesagt, ah, kostet, du, wie er an dich. Podcast sei ich tue, muss wer ich tue, asko ruga, asko sigurim schon die Zür, asko, also die Kot hat ich tue, Fukaroja hat ihn im Triviet, Aichiko Business, me pesat mi Euro e Krüne, le pesat Vietni Postburg, Ilon, puschka me bu, chustu, Kosova, chustu mir, ah? Ich verstehe dich immer noch nicht. Podzimna? Ich verstehe dich nicht. Ich fahre zemret buu, toki, nio, German. Ja, weil dann habe ich Interesse in der Geschirr. Nee, wir sind noch der Lull. Stieren, Pirovum, Teres, Sotaritum, Zilim, Sotaritum. Was, Nina? Die Süß kann ja dann Psebe. Das heißt, ich mache jetzt Loga, mach schon Spot, Moin, Lieser, Rota. Hadi, Hippum. Ha! Nee. Hä? Hitz, Hitz? Nee. Du hast in Deutschland zu mir gesagt, ja, ich habe eine Firma, ich habe das, ich habe das, ich habe das. Und ich habe einen BMW, wim, wim. Aber jetzt komme ich nach, also ich komme nach Kosovo und dann sehe ich das. Ja. Verstehe ich nicht. Wo ist denn dein BMW? Ah? Wo ist dein BMW? Wo ist der BMW? Wo ist das? Nein, aber genau. Oh, ich schmerze immer. Wo ist dein BMW? Wo ist dein Auto? Was du in Deutschland gesagt hast? Kein wo ist dein Auto? Kein Holkjola BMW. Du hast ja gesagt, du kommst nicht hier am. Ja, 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 ich soll das bien. Nee, nee, du hast gesagt, du holst mich hier ab. Ab? Ab. Du holst mich hier am Flughafen ab. Hier am Flughafen. Wo denn? Aeroport. Ho, du launen, du, in Aeroport. Ja, mit Frittübe, ja, du bist well, gekommen, aber du hast gesagt, du kommst mit Love in dem, sie ist adol, mir Fritt. Potkal, sie ist zu makapron. Amo, typu. Aschkuina, du spiehe, man zette, kina, tu kofture. Ho, ich komme aus Kuechei, mo, kuko, per moment. Ha, aie und. Und, aie und. Hunger? Hunger. Nee, danke. Passul, mir mischt tot. Nein, danke. Hast du Hunger?
Hast du Hunger? Voilà, ohne Wissen. Aber ich habe mal gehört. Ich habe mal gehört, hier gibt es lecker Chivopa. Chivopa? Ja. Hopu! Ja, gehen wir Chivopa essen? Chivopa. Okay. Ja, aber wir können ja ruhig rausgehen, aber hiermit auf gar keinen Fall. Ich muss tschüss nach mir hinten da. Aber hüpfen spielen. Sie hüpfen spielen, aber Allah, ich habe die mit Beut, Pick, du, Ter, im Perstin, noch nie, kur verliert ihr. Wie haben Sie die Lieder, aber ich habe sie nicht mehr. Se va Allah, ich habe sie direkt keine Herren. Chassen Sie, ich habe sie nicht zu dir. Grüne, Chess. Oh, nicht schon wieder traurig sein. Du bist die ganze Zeit so traurig. Voll, die Kameraden, das liegt, was haben Eminen, Chess, Marien, Holki. Emine, das hast du auch schon in Deutschland erwähnt. Wer ist Emine? Wenn ich mir auf sie wenn. Ja. Und dann, von Perspektive, von der Perspektive, guck mal, morgen erst, ich habe so ein Programm, ich habe so ein Programm. Wer ist denn Emine? Ja, Emine, ich habe so ein Programm, kto pun ko, rrugas ko. Und dann, Emine Kosova, aber ich habe echt Hunger auf Chivopa. Chivopa wird hauen. Und krüben wir dann hin. Können wir schuld, wir können wenn das, wenn das, was ich stehle. Aber nicht damit, sondern mit dem BMW. Aber Prit, wisst ihr, Eine Minute. Das gilt. BMW 1, Audi 2. Mercedes 3. Schau mal dann. Drei Autos hast du? Union ist oder was? Union ist mal kurz kommen, paar heute schon. Ich mach drei Autos, ich will so da bald wieder lange kommen, bitte da. Paar Lager mal morgen mo. Ich möchte mit dem BMW fahren. Oh, es sind die schwarze Version, ich muss es dir, wenn du hörst, wirst du mir schon. Wallahi. Papam, hi. Mit die Tisch kann bei uns, kto, in Kosovo. Mit die Tisch war, da la wäre, war sie wie bei Pascha, so, den Tee, ele Kuffer in der Lehre, ja, Fut. Hi, Kuku, per mu. Eh, hab ich mich nach vorne, ich kann nanschen. Ne? Tschüre non tschüre, ich kann passen. Mercedes, aber Bia. Sta maraton. Audia është për fajtë gji. Bilin, këmë ta. Bilin. Yeah. Që sta. Shkoj himrena ato ata shukë të mitu Prishtina. Renta kërë. I sholla për ma jopin e një. Renta ka? Ha, me që... Kësi, po thamë me bli, kesh, pecalën. Ah, ja, yeah, okay. Okay. Cool. Ha? Cool. Eine Minute soll ich hier warten. Und jetzt kommt dein Auto. Das war nur Spaß, ne? Das war nur Spaß. Akilena? Ja. Lie, Patente, Lie, das wollen, ne? Lie, es kogole, Klosuria per Morum. Schöne, Pritzit, ich war Brasil. Ich wusste, dass du mich verantwortest. Ich liebe dich. Du kannst mich noch nicht lieben. Aber okay, ich warte hier auf dich. Ich warte hier auf dich. Oh, Habib. Haj, ku këpër mua, mujësha, në mloshin, më full. Unë e një bëllë për marë, që së mlonë. Për që e këmë bo për lëgë e këmë bo, në të pedi, po. Pak më mlonë, më full, unë e di shka bëjë. I shodha në pëqillën e qika, që u kona ditë se e ty, bënë më dhërë, pëqillën, në ashtë pëqillën e kulturë, qësë. Shëndetje, në gjabim, a petë a. A për dhe dhe së bacë? Jo, falim dhere, bacë ka pakte. A jeni mirë, a që shine a? Mirë, krej rrat. Qështë po pak të qeni? Shumë mirë. E Gjavibe, a më nëshë me dojlë tim? A? A më nëshë me dojlë tim? Kështë për të një shokë më shdo. Jo, ti di qka për danë. Për të vetë shka. Po? A të këmë përqy si karakter atë si njeri kështë si, atë që jam i fjalli bi, atë si, këtu asine, atë, qësh me ta sipe me një fjallë bukë falisht me të shprej që të me kune jam njëri i sinqerta njëri normal jo normal si ketë se ketë rajnë dhe të lëvërgjën po unë që lëm një mille po po të me thonë o qik jam mëzari qik a më unë të kam jesat jakot a po më shlera në batë
A më nëshme dojnë temë? Po te? Po te ma jëmë të dojnë edhe unë. Po s'po di që është ma si, se sasene. A ku dënë me t'kallë zë drejtë? Ha. Te, si karakter njëri ma të poshtër, mu s'ko. Shpes, për dvje morës po ki i pak konsiderat jo. Për vjetë. Bat, ti... Për kupoqin, për plisin, e pëshe. Në kitë aspekt, je ka ndu shumë i papërgjatë shumë e nive, si kompani. Në ke ndirë shumë të lojshë. Nërë në punë të bëtë, pa doshë, asun s'kisha qefë, po që? Ta shë gjithë mund, që shtu jem? Ka dalë një gjavip, që të co, mu të bu stres, mund është mishme në tre kuqinë, që ka po dojnë, në dojnë në dimoj. Ti nevoj me bu stran. Për shumë të sigurinë, ogjikohet të që të posonë që të marrë distanën të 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 E di boci që e këmë bo birlëg, e di boci që e më kori, edhe me ty, edhe me kompaninë e ju, po vallohi bas pizurit, se ju pi qifit, pizurit e kam, ju mordë bacë edhe kësë hyvna në mujshë, në mofshë, edhin me më shliru, shliru vëzuti ku je mas mujshëti. Bacë, atë kalëgjaj dëgri, këtë drejtë. Po bacë, të kësha lu dhësh drejtë, me më drejtë. Jëmë të e pritë. Më shpunë në kështë. Jëmë të e pritë gjirmonëke. Në shtam ke po, a në shtatë ka kalëgjumë, në e kështë gjumë, për jëmë kohë. Gjumë. E, e këmë gjithë një gjirmonëka që, e oto orë këtu aja sëtë. Oh, ka orë, bile jashtë të të më pritë që aty. Ta që i këmë thonë, këmë bimë vete e më në batë. A dinë si qështu, dashke, ta shti, dule me morë me një farë flurë dhe një pikë gjoshtë. E s'ha gjeni me për kësuevë t'i e dinë, në shtu i në tërnu, t'knoqaj për ullët gota e për lokal, e aso i s'ki piqen për thët bimvi për kësë. Në madhoshi edhe një bimvi e sëp, pështeni unë e pi bëj litrat për dalë për krize. Që s'malat, unë e për jesë për vitra, vishë dinë që diren, si jam shku e që qëtu, zdo mujë ka morë, kam ju një porë, s'ki në qore pa bëllot. Po taj mi gjabi përgjën shumë kesh, po ti halon nuk e ki kri burqin që e ke pos, për bëm vini e kalume, dhe na kënë gjerë shumë të ljoshe, na mujna me dhunë na i kërtitër, unë e mujme ta bu një kërtitër me të respektu, për bëm vimo, me dhe po ta mundësaj ti dhe pusti. Bivi i pasu. Ai ka shumë gjerë shumë kesh, po mujme dhunë pra bëm vini, nuk gudzoj. Ua, po se kuqa? Njëherë, bacë, e ku marë përgjithim për ty, unë nuk moj prapë, më kësillë shumë të ljoshe. O bacë, ma bën halal, o bacë, po merë dhe, a ma bën halal, të lutëna, për herën e kalu, ma bën halal. Bacë, ti e shumë i pa përgjithë shumë. O e di jo, po se shkëm, më së po, ti bini më së më si onë. Po unë e di vetën që shumë, a mo, pëse për poshë edhe ti për herën me një fesë me mu. Ma ma halal, bacë, që i kërë, i kjetën për pora. Ma ma halal, a ma bën halal. Që kje më dashtë mu? Sitë më bëjsh halal në regullë jene. E, tash ti, në, mas të e drejtë që e prunë e punën të shtu, tash që thënë, me të qenin, që të mbrunë, që me leon të ratë, i vje vjera, apu? E, batë. A ma bim vjenë, po qilë si. A po dëmë bim vjenë, apu? Po, hajde batë. A? Hajde batë. Po me e, fa? Po. Pëllime? Po, hajde. Pëllime për po. E, falë mirë shumë botë, qërë shë pëtëm? Hesh më sa një bazë, bëshë kësoj hire me kur ma i përgjallë shumë t'lutë, nëse dhe mu jetu më qitë problem. I di jo bazë, ma bënë halal, po shkëm e bënë. Unë për ty jëmë të e bu, së kam respekt për ty. O, zotit rujtë, o, zotit kënojtë të bazë. I sholla e gjonë, një ndjotë. I sholla edhe ti bazë ndryshonë, edhe i harën dala verët. Ja, po, ja, unë e po që shë. Po edhe e kam kohën e kam... Martinin e kishëm përgjallë shumë shumë e kam... E kam moshën u tash me harru, po ku si mosh me në basë kërë dorë, tash më vitë, shka vitë të mdojnë. Ja, basë dhëtë me ndryshu. Që kjo është bëvi, ja? Po, basë që kjo është BMW 3-22. Plus, plus. Vish pak, 3 ta këna dhe unë tash. E që është... është 2022 e këna marë 3 s'ko shumë kilometra, kështu që... Ja, si doj, o, ngëm, ato në vitë për 48 të tërë. Te, Gdi shkojnë komunje? Po. Më bo një qame ta. Si ta kry një qoj? Unë e milion jo këthej. Ja
Bald. Aber ein bisschen check dann bitte. Ein bisschen. Ja, Mum. Als du doch nicht in Virginia. Alla Basie, Pag. Hi. Christina. Teuta. Hi. Kio, Christina. Okay. Was nice schürt der Mars? Nice to meet you too. Kio, Teuta. Po. Që kjo është që BMW qënë? Das të BMW. E jam ja personale. Se së dajnë auto? Majnë BMW e ajnë. Që shëse? Dhe me këtë një anë e jam ja. Zajti fëm rentekar? Më zgabë, mi kalëzu që e kom morë me qërë auto jo, tu Prishtina rentekar, se më zgabë. Zajti fëm no. A, qashtë. Ja, ja, ngam. E jam ja është atë. Arbejte une, majnë shefi. Tu bësë e shef? Ha! Shu ishte qashtu. E këta e në punurin për mu. A pëtjen, unë e ishte rinë shef, shu të kukër shpikinës. Deine Mitarbeiterin. A? Mitarbeiterin. Jesë, si myti për të urtën. Mitarbeiterin. Ja vjap rrugat në ku, a? Mitarbeiterin. Jo, jo. Du bist der Chef und sie ist die Mitarbeiterin. Po, që është përthet bapë, mërë vashë e? Jo, vazhë. Unë e shefi. A, okej, okej, okej. E dhe për të urtën. Që është si? Qashtë op... Mitarbeiterin. E, mitarbeiten, po thotë, zdi. Më zga, bë mi kalzune. Po, bas dalaver, mas dalaver. Shuuu! Mo, bas se mërë në qopë, po të kalzëj. O, se dhe kur? Mo, bas, mo, se vëllohi, unë gotë ju fika, me kaket. Shonë se në mërëm të vagonin e funit e këm sto. Buna! Nuk i buna letrat, unë e mosh, kërva për ufla. Di e mirë. E, a hipëm. Skajsh. Gjen vje? Gjemi që bëhë fesë? Që bëhë pa e këmë su basi. Në, vëllaj po. E, mërë e basi. Këtu e gjermon këve i honë që bëhë pa. Ti si a e ha që bëhë pa përshënë. Po, basi në ha. Ano, ti a ho halas këvo brezë. Si këmë një shumë dhe këtu të shqiptare pëthojnë. Shka hapi ushqimit karkaleca të mëtë. Cëf dhe me kasi. Pa a ho në ta. Hajde, a ma mu mune asi. Have a nice day. Hyp, apo do mi gratë ti? Ang, ang, auna. Una? Tu. U kry, unë jam shoferi. Nuk zgabë me zhalit. Kush? Nuk zgabë, 2022. 2022. O, nuk e zhalit, unë e për kur gjëqëre, unë e kam zërë të të krepo, unë se të të një mu. Batë, shumë fali mirë të adi për mirë, zërë të të rrujt. E të një mu, ka që ka ishë? Shu i si fëtëre, o. Ha! Me sta Nina e Kristinë, se une kom u konë shoferi jëtë personal. Du hast mich gerade geprankt, ne? A? Du hast mich geprankt, ne? E pëmët, ja, e zezo. Ne, du hast mich prank. Shepi bjen. Prank, mit diesem Auto da vorne. Weil das ist dein Auto, BMW. A, për vete furt. Po mëre furt, e këm pos vit me këshu shka po bënë tese. Jo mëro në BMW këm. Hajde, ku po do me qu? Qibopa, ka o jetë këra me hongër kësë beta, ta përmledhe pak. Jo, shumë shpejt i grojnë. Shë për do këtë Kosova? Kibeta? Për thëmë Kosova, për do këtë e mirë. Ju a që isha ka treja që, që është për pakar qëni? Vëlla përponeshi shumë. Për thëmë ju Gjermanë përponeshi shumë. Shumë përponeshi, për dhe që është përna, në një kini rrënë, që me bo. Shumë të bo me drang. Du musst dich anschnallen. A? Du musst dich anschnallen. Me nuk ka ishëna? Weil sonst kommt die Polizei und das ist gefährlich. Juuu! Du musst dich anschnallen, das ist gefährlich. Ojo, juuu, boj, Kristin, po është pak palilët burit, tja së përmë shëa, së farë burit a mamës, bajgur, policien, i një aket, po, Bash po kam qef me cilun ta edhe mu binde dhe ti që zguzhen asë më mnallë kur të mësuin mu. Ja që ty i bë, e zëtin i sholla asë mnallë, së dënimin e kam papagu, më zëvet. E, be Kristin. Sa du me najt? Zja, zja, shën hjo. A? Shën in Kosovo. Shënim? Shën. Shët? Ja, ma, me së më thëj shët. Shën. O ja, ma. Kosovo është shën. Ku shët, që një farë vështë mua e kam shët, më thejka. A? Shfashtin, që kime bëtë, që me dë vetë për ta shtetë shkujna. I ta shkujna të shku të unë. Vë fanë bë jetësën? Majnë hauza. Shpia. Ha, pëse pas karëva? Shpia, ha? Kemi po aty shëtat,
die mir Popula knäust, Aschka, komm ne Knuss. Potkal sehe ich jetzt bei Luft, das ist das eure Luft, ja Mann. Hast du eine Villa hier? Jo, Villa nicht, jo. Nein, Wally. Villa, ob du eine Villa hier hast? Villa? Ja, mein Schick, ich soll ab Saat pass nach so einer Villa kommen. Pupu an der Villa kommen. Aha. Ach du, kann ich sehen, kann ich mir vorher was? Tipps hat. Zum Zoo, wir fahren zum Zoo. Ja, ja, schon Zoo, Julian. Zoo, wo ganz viele Tiere sind. Wo ganz viele Tiere sind, fahren wir jetzt hin. Zum Zoo, cool. Komm. Aber dann wird dann, wenn ihr Zoo bist, dann probiert. Danach wünsche ich das. Deal, mir komm. Komm. Bäh. Man muss es sehen, ihr. Ihr, aber. А где? Ну, почти что если найти. Лё, по мебрильнях что? Че любите? А где сухоза? Вон, племя мой на нор. Я ее спи. Не спи, со штина лёпа на ламп. Я. Нары на шпис. Я. Та не ком булица, зы за корбен. Не овочи ком и болёш. Булица, тлю булица. А, мы бо, ким... Ким я хунгу не фли. Me mos bulice me t'lyn. Po t'kall dhe drejt. Vish që shim su. Po t'u t'am. Po t'rë kënaj bark. Bulica. Mësë tët. Ju vish përdu me t'kall dhe që shasi. E kom qenë në shorët. Kom qenë plët klysh. E dhe një kudër. E kom tash frikëm shtuën. Qeni për thëmë. Qe kështë t'ako gujë. Oj, mojna për bagi ti! A dim, bagi ti e bjekëtëri na imë frashe që ka thëmë. Për gjoj, mojna më narujt nësë më nahi juki. Auuuu, qysh me të seve që. Nese, ku të shkuj na kimi po krej? Apo? Ales kra? Ja, pa dje? I sola vesh nuk ka e minja atë. E min në? Niku shike për thëmë, jo një atë bënë si hire. Du hast Emine schon dreimal jetzt erwähnt. Wer ist Emine? Guck mal. Eins, zwei, drei bevor? Ja, wisch nicht. Nein, du hast schon dreimal Emine gesagt. Ja, aber nicht grün. Dreimal hast du Emine gesagt. Wer ist Emine? Nicht grün, ich komme Emine. Ja, grün. Geschichte, ich habe nicht mehr gesehen. Ich soll das sehen. Se tu sie nicht kennst, mein Sport. Man sieht hier ein paar Tote. Pritt das hier. Të këshyri se e di që të të veto ka pos me orë i sholla s'ma kanë prunga ta. Allah, o jemin jo, shka kipe që po viket në unë një kësha e gojës diti kur lumën të momë vështë të hongë të të pivë, të të përbivë. Në unë një kësha, ha, shku ku jam, jam që të në një të pomë, me i zetin. Pa s'pata njetë në shku, pa i zeti mu tek me si. Po, më nga më kujeti. Tutut, a i të orëson ta? Jo? Pëtum! Allo, po thëm, pëse s'po vjen? Qësa jo shku aqi? Je shku për një natë që 4 ditëse, ati që kina gjonë, kina lanë, rritë, ljumë, shku më përshë, dojnë me cëfë, kejtë. Me di që cëfë e zhjenë, a një fisnikë, vëqë për që dy natë të hongër, ta dishë. Edhe dy natë, o, është një rëvej Kristinë, se pështë të mbëllohë. Ani, po dhe po s'kifaj, mës hajde, edhe unë për thëmë, vasu në ty benarë shumë të morë. Hajpër, kalëzë kur të vishë, se mu i më spukonë shpje qërë, si spukuzim e lonë papuqe, që t'jom ka shpija, se së në himranatën. Haj! Kur më sashë, shola deshte tutë, asë gjinozë zmi me takëshu, a? Me bim hasë të telefonjet? E tira një shok temin, se është mështë për po, a po vlavin tem, brave, braqa, brate. Dëmë bruda va Martini. Majnë bruda, bruda. Martini, ha, po mi lipi dhe pare bërgjë. A një për qëllën tha bërgjë dhe dy për dy ohë.
Attaché. A chi pare mi avete, ti dice? Oi, Stina, Cristina. Ja, a chi potom ti pare mi avete, ti dice? Ma ne pezza, lec, cash, a chi te? Te, a chi, po? Hast du cash? Te, a chi? Hast du cash? Po. Ok. Oi, oh, sta con centi, non te potom a chi, potom cash, a chi te? Ti a chi pare? Cash. Oi, ti questo Oh, hi, Christine! Guten Abend! Hi. Wie geht's? Oh, Mama! Hey, guck mal, wo ist das? Posch, nicht das, Scheiße. Nicht spasabano! Wie geht's? Gut, wie geht's dir? Deine Mutter, deine Frau, deine gut, Vater, danke. Deine... Wie geht's dir? Gut! Was für ein Schild? Schön, gut! Mir, Name, Schmerz! Christine! Gut! Was hast du für eine Kino eine Bodalen? Freunde, Freunde Habib! Ich bin Freunde Habib! So! Ja, natürlich! Cool! Wie lange schon? Ja, lange? ja! Nein, ich kann mich jetzt. Ich bin married. Zu Hause? Oh, Villa? Ja, von Habib. Oh, ohne Villa, Villa. Oh. Wann hast du? Ich habe den Bummer du, oh, Geschmack. Wo ich hier meinen? Oh. Wo ich hier meinen? Oh, du kommst. Wo ist der Martum, Gru? Kö. Ich bin Gruß. Oi, Christine. Mama, Kö. Kinder, Mutter, Kinder, Kina. Ich bin Gruß. Ja, muss er mal sehen, muss er mal sehen. Komm, mach Cash. Auch nicht ganz so dreht, Bim. Ja, mein Dolden schon, als du hier. Ich habe gesagt, mich packst du. Ha? Dann auch nicht. Ha? Aber um Gottischka. Ha? Ich habe gesagt, pack mal alles am Sire, am Theren, deute du. Ha? Dann je nach der Schute, ich sehe, die Pokerkuste ist hatte. Die sind wie ich, die. Du machst Ruhe. Ja, ja, aber nicht mehr. Ich habe gesagt, er war ein bisschen rast. Po, ishin normat marti, min reci, ishin përlomi do këshrydve. A ku kanë prisha? Ha! A pet? Po. A pet? E thajnë as të shku me marrë për që ta. Zhdrepi se. O, në qërë ligon zibete. Që për udhja të? Në qërë ligon zibete. Po. Ingis tu? A... Shka... Hajde shku... Shka... Po... Hi, nice to meet you. Nice to meet you. Bis morgen, tschüss. Bitte schmieren. Ja, hab ich morgen besucht. Hi, gut Appetit. Hey, tschüss. Appetit. Po. Hi. Ciao. Hi, lieber, was ich beschwert, ich stehe, Lüppe. Hi. Aber du willst ihn hier lassen? Oh, so mir. Ost. Stopp, hier lassen. Das ist normal, noch kein normal. Ich dachte, er war ein Bartan. Mir ist Tamen. Pas një tamën erdhëm që tashti. Oh, süß! A? Süß! Po. Schön! Pulla, shuët aty. Si të kalzova, qura, kësi. Hajde, që tashti është drypa më nëti. Shështu. Hajde, Kristi. Echt schön hier, Habib. Kjo është pia jem. Kjo është aburë jem. Mylë kë jem. Qishë më të asë. Hëtë i këshyrëm keqë tash. Hajde shkujnë të pullat, të qura. Krum, krum, krum. Hajde, këtë kemi po, kemi knoqë. Shë qërë që sështë e këtu. Së vëllë ha. Mu ma këshje krytë, ty pare shëtë këshë bo. Po thëmë, më ca kisë në këshë do. Që, majnë ferma. Ferma, ai so një që firmë? Firma. Firma, e jemi. Deine. E, das alles gehört dir. Ha, kret. Wow. Po, ma kanë lypën në dirtim, po alo njerës që më të lëshu se te të hi vlira. Wow. Apo të qenë të vani, si? Zea, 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 shën. Zi që, po, qura të zezë. Ka, loj, loj, vala, që?
Ach süß, hör mal, meh. Ha, sie die Kalzöwa. Cool. Die mit Taschkönigschüre, Mana, ihr was der Kett. Er der Zura. Hat hart mich die Zura, das mach schon mal ihr. Ha? Versteh ich nicht. Ah, ihr, mich ein Grundsein, Vegetarione. Nee. Fleisch. Ich kann Hanti. Ja. Aha, mich. Fleisch. Pokud bo ternale flena po problemi po them a mish. Çfarë mishi të pëlqen më shumë? Pulës atë shëtava, çurava. A sin. Apo mangla ti, apo mervesha po them. Ich verstehe ne a si. Ich verstehe dich nicht. A? Ich verstehe dich nicht. Bitte. Po do me thon. Çishtoj në frangje, a di frangjisht? Parlez-vous français? You. Anglais? Bisschen. Pas mal, capable. Wollen wir noch hier lieber was fahren? Hat ich gut nicht geschwürt. Echt sehr, sehr interessant. Wirklich interessant. Wo hat er mich hier hingebracht? Ja, ja. Mal schauen, was er noch so vorhat. Aber interessant. Tick, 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 tick. Tick. Schöne. Kto janë çura? Ruça. Echt schön. Ha, çuran. Çuroni bën. So viele. Ah, çura. Kur kur kur. S'po bojnë stash ti. Ka një herë ku ti mtiket, vesh të knurrin. Çere, çaj a shot. Shot e ujit. Çi çaj e bordha. Pula. A më unë smirra me tu. Ja. A ta prejnjo. Po tham. A ta zonë jo? Tja kopi kryt? Nein! Pse? Nein, auf keinen Fall! Pse? Niemals! Mach das nicht, Habib! Pse, mëra po këtë pas të? Nein, auf gar keinen Fall! Niemals im Leben, nein! Auf gar keinen Fall! Ich ruf die Polizei an, das macht ja, man ja, nicht! Ja, ja, më shakoj nun, mama! Nein, das ist echt gefährlich, das macht man nicht! Ko unë zi! Wirklich, niemals im Leben! Fisch njo, ani... Nein! Qire? Auf gar keinen Fall! Ani ape prek pak, mis ta zonë preke! Qe? Qe Che. Nimm es tut, was tut, was tut. Oh nee, lass sie runter. Nein, lass sie runter, sofort, lass sie runter. Lass sie runter. Was so klug. Runter, bitte. Guck los. Lass sie runter. Guck los. Lass sie runter. Das ist gefährlich. Ich ruf gleich die Polizei. Was machst du da? Oh, ich Polizei. Was machst du da? Lass sie bitte los. Bitte, lass sie los. Nein, nicht. Lass sie los. Bitte, das ist echt. Nein, Babra Kristin, se këtë më thënë, qështu këtu në Kosovë, ti dhe qivë jaftë, ti dhe lëverdite, nuk e normal. Nicht wein, tut me leid. Unë për ty e po. Aber das ist nicht gut, wirklich. Fashtu shta ki qefu, bu. Nee, a di me prek, a? Aber mach das bitte nicht. Aber fol. I bim falim mu, ashi, halal. Alles gut. A? Alles gut. Falim një, që ashtu. Një bënë në në që. Se lo më shku për pak. Që, kjo, këtë është e jamja. Sto e këna livru, kësmet për pranveri këna bo u gorë me mjëllë kalamëq. Wow! Ha, kukuruz. Oh my god, këma vi zyës! Shka është? Hej! Kama hea! Aha! A, klyshja! Kama hea! Hej, kama hea! Ha! Kama hea! Kina, flëtë për të sinë në prabë! Habib, lass das sein! Ha? Ehrlich, lass es! I lacht? Ja, lass das einfach. Du bist echt nicht normal im Kopf. Ja, nee, gerade hast du das da schon gemacht und jetzt schon wieder. Ja, nee, nicht normal. Nee. Ja, trotzdem, das ist aber nicht richtig. Nein. Hey. Nein. Alles ist gut. Der ist so süß. E veta për e hu pa udhën ma ka me një farkë veqa i bardhë konë. Ja pa ta shkuë! Du bist krank, ne? Also wirklich, du bist nicht normal. Nein, überhaupt nicht. Nein!
Nein, kannst du machen, was du willst, aber den Hund auf gar keinen Fall. Ah? Mach, was du willst. Du kannst machen, was du willst, aber den Hund auf gar keinen Fall. Ja, ja, Hund. Nein, den Hund auf gar keinen Fall. Was im Schein, Hund? Guck mal, wie süß der ist. Guck mal. Okay, na, boah, lass ich sie. Guck mal. Guck mal, wie süß. Ui. Liebe Schuhe. Hey. Ich hab gesagt, du sollst das nicht machen. Du bist nicht normal im Kopf. Nein, du bist echt nicht normal. Was du mir nicht mehr schon? Du kannst ja machen, was du willst, aber den Hund nicht und die Tiere auf gar keinen Fall. Oder willst du, dass ich die Polizei rufe? Ja, aber das macht man nicht. Ja, aber guck mal, wie klein und süß. Чоре ви сказує дішка, чоре, чоре, амаш, ам, ама мой, ще ма беше сім. Ой, ще ма тає як нерпі, дуру. Чоре, сказує дішка. Чоре, сай міро, чоре, нах, тун кусу. Пермек сюра, ора, ди мір. Лангсам, лангсам, лангсам. Пу, пу. Е копам, що перво. Sag erstmal Entschuldigung. Ja, ja, Ani. Nein, sag erstmal sorry. Sonst komme ich nirgendwo mit. Nix, tschüss. Sag sorry. Ha. Sorry. Fall. Sorry. Ja. Ab und voll muss, sorry, Timo. Ja, aber nie wieder mehr. Ja, spreche ich mal. Versprochen? Mit dir, puh. Mir hat sich pervers, kurl. Ohne kurz von puh, der Nächste. Kur zum Jut del Takschirm. Mis tani, sigur nu e. Ahina e kshirm demlet. Okay. E me rrit. Ha? Shpeshil shet dal me rrit mal në fund. Und was ist da? Po, hajt. Hajde, që? Që re tër, kanë më pëllëshy halo. Aha! Shka, shka më në kemë knoshtë. Oh, Mann. Was hab ich mir nur angetan? Që re, pëshe. Oj, wow! Qërë, halo kjena, që ta të shërshu, si që si kjena së dush. Plëtu bu, për lani mojnë. Abi shërë. Që, a ta zonë që to? Du bist krank, du bist... Lass ihn los. Habib, du bist nicht normal. Per ty kom e prekë. Nein, du bist echt nicht normal. O vallohi, me kur ma normal, si m'kon për t'i gzimit, jem që... Oh mein Gott, lass ihn sofort los, bist du verrückt? Që masoj. Warum machst du das jedes Mal? Du hast mir gerade was versprochen, lass ihn sofort los. Masoj. Lass ihn los, keine Massage, das ist keine Massage, lass ihn los. Bitte, das ist... Ich flieg wieder nach Deutschland. Ah ja, ja, ich flieg wieder nach Deutschland. Sofort. Jo, okay, guck mal, was für ein Seisch. Nein, das ist echt. Das ist schwarz, Mutter. Ngam. Për ty e mora me të kallëzu që shdo, këtë që shon, e për që na këto, si boj na ke. Ishtë ashtiri shni. Misoj, bëjshë. Misoj, kështu. Qysh, më të si. A e që të su? A? Du bist nicht normal. Warum bist du so? O, në të nga o normal dhe kje farë punë. A shkojnë a pina drinken? Trink, ja, bitte, ganz schnell, ja. Kaffe, çaj rus, ja, për da çaj rus. Nein, mir geht's nicht gut. Wir gehen jetzt bitte was trinken. Çaj rus, ja, për da. Nein, ich muss was trinken. Und wir gehen jetzt auch, es ist mir zu viel. Nein, es ist wirklich zu viel, wir gehen jetzt. A për da flin? Nein, ich gehe jetzt. Ah, nicht wahr. Ich gehe. Pret, pret. Hadi hina ma na se dhe goti të të rru, ho na flin. Në shua klyshin, mëna në mësë bashti. Ja, në shpe mëna në ja, mësë bashti klyshin mëna, po thëmë. Ich lasë den hier vorne. Ha, në shua që ty. Në shka mëna në vetë, mësë bajë gore të është. Tschüssi, bibi. Ciao, ciao. Ja, mëna në qenin mo. Du kannst jetzt loslaufen. Me di që kur letra së mi bënd qenë, mëna në slomë është ti. Ciao. Ciao, hajde. Ah, Mann, ey, du bist echt nicht normal, ne? Ich liebe dich.
Boah, das ist echt nicht normal, was du machst. Das geht nicht, ne? Ah. Das darfst du nicht mehr machen, bitte. Oh, hallo, ich bin das. Nein, das macht man einfach nicht. Das sind Tiere, das sind Lebewesen. Sowas macht man nicht. Nein, am Suchtunen. Die Oi, Cristina, tchau! Como você se acostumou a ter uma dor no olho? Não, coisa viva! Isso aqui é, John, hã? Custa mal. Ah, meu irmão, não é verdade? Não me escapa, você é como direito. Ah, pode pensar, chama a tatu no chão? Já. Chama, já. Era um habite chão, foi? Onde? This is... São Hund! Aqui são os meus bons letras. E que mais faz letra, me deixa comprar para ver, tira na fila letra, mas faz letra. Olha o escudo dele, bonito! Antes da puxinha, né? Estás a perna dos pescos, cá? Eu me deu para peço-me euro, mas foi. Mas peço-me, peço 100 milhões, mas me dá uma cor. Cor, é? Cristine, a banda de papira, onde tem papira? Nizet mi morka te opi oder tu, nizet mi morka. Warte mal kurz, also geht's hier nur um Papiere die ganze Zeit. Bote. Weißt du was? Ich fahre jetzt wieder zum Flughafen, du steigst jetzt mit mir ins Auto. Du gehst jetzt mit mir zum Flughafen und ich flieg wieder nach Deutschland. Ich hab echt keine Lust mehr. Ihr seid nicht normal. Ihr seid echt nicht normal. Nein, auf gar keinen Fall. Nein. Nein, auf keinen Fall. Nein, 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 nein. Mach die Tür zu, mach die Tür zu, mach die Tür zu. Du bist nicht normal im Kopf. Oh. Du bist psychisch krank. Oh, was nasch, hier alles passiert, das ist nicht normal. Ich kann du fährst du, okay. Nein, du hast dein Schlüssel hier, zack, und ab zum Aeroport. Ich fliege nach Deutschland. Nein, ich, nein. Nein. Du bist krank im Kopf. Nein, Habib, bitte. Ich will einfach nur noch zurück. Bitte, ich will einfach nur zurück. Du bist psychisch nicht so gut. Vom psychisch, dir geht's, dir geht's gut. Nein, wirklich, bitte. Bitte. Ele está ao Peru, diz pá. A trás está ao Peru, deixou lá a Silã na minha grua com a Chiva, se não abandona de dizer. Ich will weg. Ich will hier einfach weg. Ich will hier einfach weg. Das ist so schrecklich. Oh mein Gott, ich bin so schockiert, ne? Boah, du bist nicht normal. Wir hier alle. Ich bin schockiert. Ich bin schockiert. Nein, ich hätte das. Ich hätte. Wallah, ich weiß part mir. Ich hätte das halt hin, Chef. Er hat also jetzt eine Karton, eine Schuppe. Nur Kredit abadosch. Tschuhin am Rand. Fahr mich bitte zum Flughafen. Tschuhin am Rand. Zum Flughafen. Was kommt das mal? Zum Flughafen. Ach, schau mal. Ist mir egal, ich schlafe am Flughafen. Du fährst mich jetzt bitte sofort zum Flughafen. Was ist so kaputt, ne? Bitte, sofort, jetzt. Es reicht. Ich will gar nicht mit dir reden. Bitte, ich bin so tief schockiert. Ne? Das ist nicht normal. Nein. Nein. Bitte. Habib, bitte, hör mir zu. Bitte, hör mir zu. Das ist nicht normal. Erstmal gerade da vorne, das war schon schlimm genug. Dann das mit dem Hund. Dann das da mit deinem Freund. Und dann hat er noch gesagt, Papiere. Warum Papiere? Warum Papiere? Bin ich hier nach Kosovo gekommen für Papiere? Hast du mich die ganze Zeit angelogen? Ich bin echt traurig, ne? Ich bin wirklich, ich bin so schockiert. Das ist, boah, ne, ehrlich nicht, tut mir echt leid, aber fahr mich jetzt bitte. Fährst du mich bitte? Nein, ich schlafe beim Aeroport, aber hier auf gar keinen Fall. Jetzt sofort weg. Nein, auch gerade da. Nein, Habib. Die mir. Nein. Aber auf keinen Fall. Ohne Marei. Nein. Per moa fone. Ich will wieder zurück. Ich will nach Deutschland. Ich habe mit Bart und hier ist Asphalt in die Leute. Ohne Lui. Ja. Ich habe nicht in Tame. Ich habe nicht in Tame. Sei das Wetter, du gesuva, oder du war. Er ist da, just bei dir, du schmeckst noch nicht.